ka marrë një angazhim publik. Ne themi tonë. Ka marrë një angazhim publik për ta pranuar këtë paketën me Kalister. Dhe minimalisht do ta pranoj këtë gjë. Sigurisht opozita nga ana e saj, sepse ka thënë një kush kryeminist, do ta themi, ka thënë Vetingun. Sigurisht që opozita do ta votojë Vetingun, nuk mund të mos ta votojë Vetingun. Se nuk mund të kërkoj, opozita s'mund të kërkoj, s'mund të refuzoj çdo ofertë që jepet, dhe të refuzoj dhe votimin e Vetingut. Pra, në këtë kuadër, do të thënë, unë mendoj që piknisja e një marrëveshje politike, e cila besoj që do të vijë, po do vimë, do vi patjetër më. Do të jetë paketa me Kalister dhe do të jetë edhe opozita minimalisht do të marrë kaq. Kjo është vetëm një pikë që ka ngelur. Domethënë, gjithë argumenti i Partisë Demokratike deri më sot ka qenë qeveria teknike. Tani shkon puna se pa ligj në në një shtet ligjor. Kjo është për puna dënohet me ligj, por është kërcënim, kërcënim me dënohet me ligj. Pra në këtë kuptim, të jap një argument. Pra në këtë kuptim, minimalia që kryeministrit i kërkohet sot dhe besoj që kjo deklarata e BE-s që ka pranuar atyre, do tani do të kemi një deklaratë, një tjetër kundër deklaratë të BE-s, sepse është kryeministri sot. Pra, e drejta, nëse flasim për të drejtën sot, ka kaluar në anën e opozitës. BE-ja zyrtarisht të tërheq të dërgojë profesorin më të lartë, pastaj tha nuk ka qenë videokonferencë me profesorin e Partisë Popullore Europiane. Çfarë këtu pazari me këtu? E pranon. Është e njëjta gjë, është e njëjta mom, është e njëjta kohë. Kemi një dashuri publik, do të do marrë të njëjta kohë fare. Se kjo është, sepse e tha dhe preçi. Ora ne kemi zgjedhur presidentin. Kjo është adresim gjëra të tjera. Ora janë pranuar disa kushte, janë pranuar. Po s'është fare një situatë politizimit dhe çështja e luftës në narkotikë. Kanë ligjit që kush është një fatë ministër për vajsuzën e Partisë Popullore. Më fal, vetëm një pyetje. Në videokonferencën që u bë mes grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve të opozitës me përfaqësuesit e PPE-ve, e rikonfirmuan përfaqësuesit e PPE-ve ofertën e bërë me 28 prill? Sigurisht. Edhe fakt ky që kush i kryesor, ne kemi bërë një ofertë që e konsiderojmë logjike.